السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sot është 27 maj dhe siç çdo ahmedian e di këtë ditë që në këtë ditë në xhamatin musliman Ahmedia pas ndërimit të jetës së Mesihut premtuar alayhis salam filloi kalifati. Me këtë rast xhamati e feston këtë ditë si dita e kalifatit. Dhe kështu ne falenderojmë Zotin e Madhrishëm për përmbushjen e premtimit të tij që ishte edhe në formë profecie nga i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe se si një lajm i mirë nga Hazret Mesihu i premtuar alayhis salam. Ne falenderojmë Zotin sepse në këtë mënyrë ai na shpëtoi nga përçarja. Na lidhi të gjithë ne në një pe. Me këtë rast ne bëjmë edhe betimin që ne do të jemi të gatshëm për të bërë çdo sakrificë për qëndrueshmërinë dhe mbarvajtjen e kalifatit Ahmedia. Historia 108 vjeçare e xhamatit musliman Ahmedia është dëshmitare që gjenerat pas gjenerate kanë dhënë sakrifica me qëndrueshmëri të plot për ta përmbushur këtë betim. Allahu i Madhrishëm edhe në të ardhmen mundsoft çdo ahmedian që tani është pjesë e xhamatit dhe edhe atë që do të na bashkohet në vazhdim inshallah për mbushjen e këtij betimi. Hazret Mesihu premtuar alayhis salam tha se qëllimi i ardhjes së tij është të afrojë robin me Zotin e Madhrishëm, duke e bërë atë të përmbush detyrimet që ka ai ndaj Zotit, si dhe detyrimet ndaj robërve të tjerë. Duke na tërhequr vëmendjen për këtë pikë, edhe në librin e tij Testamenti, Hazret Mesihu premtuar alayhis salam këto fjalë i nënvizoi. Ai tha: nëse ju do të anoni tërësisht nga Zoti, atëherë më besoni se unë po ju them sipas dëshirës së Zotit, që ju do të bëheni një popull i zgjedhur i Zotit,
Le të vë rënjë madhështia e Zotit në zemrat tuaja. Deklaroni tauhidin e tij jo vetëm me gojë, por edhe me vepra, në mënyrë që edhe Zoti t'ju tregojë mirësi e favore në veprimet e tij hynore. Ruhuni nga amëria dhe silluni me njerëzit me dëmshuri të vërtetë. Përvetësoni çdo rrugë të mirë, sepse ju nuk dini se përmes cilës rrugë do të pranoheni. Kështu, nëse ne do të jemi të vendosur në tauhid, pra në njëshmërinë e Zotit, dhe do të përparojmë në dëmshurinë ndaj njerëzve e të qëndrojmë të lidhur me kalifatin Ahmedia, atëherë do të shohim të gjitha përparimet që Allahu i Madhrishëm i ka premtuar Hazret Mesiut i premtuar alayhis salam. Këtë njoftim hynor që ka marrë Hazret Mesiu i premtuar alayhis salam, ai na e kumton me këto fjalë. Ai thot, mos mendoni se Zoti do t'ju lërë të prisheni. Ju jeni një farë që është mbjell nga dora e Zotit në tokë. Zoti thot se kjo farë do të shtohet, do të lullzojë dhe nga çdo anë do të dalin degët e saj dhe do të bëhet një pemë e madhe. Kështu që nuk ka asnjë dyshim që xhamati i Hazret Mesihut të premtuar alayhis salam do të përparojë patjetër. Ky është premtimi i Allahut të Madhrishëm. Kemi nevojë që secili nga ne të bëjë kontroll të vetvetes se çfarë po bëjmë ne për përmbushjen e detyrimeve ndaj Zotit dhe ndaj robërve të Zotit. Bota po mban syrin te ne. Allahu i Madhrishëm neve na ka besuar të vendosim tauhidin. Çka do të thotë? Ti afrohemi Zotit edhe vetë dhe ta afrojmë edhe botën te krijuesi i saj dhe gjithashtu të vendosim vlerat njerëzore. Ditët e fundit kam qenë në turne në vendet skandinave. Aty edhe gazetarët, edhe njerëzit e tjerë intelektual që më kanë takuar, më pyeten, cilat janë synimet tuaja? E atyre ju jam përgjigjur duke thënë se synimet e kalifatit Ahmedia janë të njëjta për të cilat Zoti i Madhrishëm e ka dërguar Mesihun e premtuar alayhis salam, e që janë të përpiqet maksimalisht për të afruar robin me Zotin e Madhrishëm dhe të përmbush detyrimet ndaj njerëzve. Nuk kemi asnjë qëllim më shumë se sa kaq. Sot në botë shohim që sa shumë njeriu po harron Zotin dhe edhe shërbimet ndaj njerëzve po i bën në përgjithësi për qëllimet e veta. Kjo e fundit sidomos po shkakton shumë shqetësime te njerëzit. Thellon hendeqet midis shteteve. Njerëzit materialist e kanë shumë të vështirë të kuptojnë se si mund të punohet vetëm për të fituar pëlqimin e Zotit. Ata na pyesin me habi se si punoni në këtë mënyrë. Disa prej tyre ndoshta edhe mendojnë që ne që ngrejmë sloganin e dashurisë e bëjmë vetëm për t'ju afruar njerëzve dhe më pas kur do të kemi forcë të mjaftueshme do të pushtojmë shtetet. Pra, ata mendojnë se ndoshta ky që ka synimi ynë. Edhe thonë se për këtë synim ne
nisur këtë sjellje, pra që t'i afrohemi njerëzve. Një pyetje të tillë ma bëri profesori për shkencat islame në Universitetin e Stockholmit. Ati jam përgjigjur ashtu siç ka thënë Hazrat Mesiu premtull Islam në këto vargje. Mujhko kya mulkon se mera mulk hai sabse juda. Mujhko kya tajon se mera taj hai rizwan yar. Ç'më duhen shtetet? Shteti im është ndryshe nga të gjithë. Ç'më duhen kurorat? Kurora ime është pëlqimi i Zotit. Pra, janë fjalët e Mesiut premtull Islam. Pikërisht ky është synimi i kalifatit Ahmedia dhe i xhamatit musliman Ahmedia. Në këtë udhtim, me bekimin e Zotit të Madhërisëm, janë bërë mjaft intervista nga media. Përveç ceremonisë së përurimit të xhamisë në Malmo, u organizuan pritje me jo muslimanët në Danimark dhe në Stockholm, në të cilat kemi treguar mësimet e vërteta të Islamit, të Kuranit famlart dhe modelin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe të kalifëve të tij të drejtë. Shumica prej tyre, pra prej të ftuarve, haptas kanë shfaqur mendimin e tyre duke thënë: sot e kemi kuptuar se çfarë është Islami i vërtet. Kështu ka ndodhur gjithmonë, kudo në botë, ku xhamati musliman Ahmedia organizon sot në një konferencë, mbledhje ose simpoziume për paqen, të ftuarit kështu shprehen. Arsyeja është që sot se xhamati musliman Ahmedia në çdo vend të botës është i angazhuar për ta projektuar këtë temë edhe në lindje, edhe në perëndim, edhe në veri, edhe në jug. Dhe e gjithë kjo po realizohet sepse ai është i lidhur me kalifatin Ahmedia dhe punon nën udhëheqjen e kalifatit Ahmedia. Si që thash, edhe në këtë turne, shumica e njerëzve thanë se tani e kanë kuptuar mësimet e vërteta të Islamit nëpërmjet kalifit të xhamatit Ahmedia. Kështu që kalifati që është nisur pas Mesiut të premtuar alayhis salam, jo vetëm që udhëzon ndjekësit e vet, por u tregon mësimet e vërteta të Islamit edhe të tjerëve, edhe kundërshtarëve të Islamit. Ose edhe atyre të cilët i friksojnë Islamit. Sa shumë ndikohen jo muslimanët kur vinë në tubimet tona, do t'ju tregoj me disa shembuj. Në Danimark, në një hotel ishte organizuar një pritje ku ishin të pranishëm edhe deputet parlamentit kombëtar, ministri i kulturës dhe i feve, kryetar bashkish, intelektual, përfaqësi të ndryshme nga ambasada të ndryshme. Të gjitha ata një zëri pranuan se tani i kanë kuptuar mësimet e vërteta të Islamit. Një mik danez, Sten Hoffman, thoshte se duke dëgjuar fjalimin e kalifit jam qetësuar, jam gëzuar që edhe në këtë kohë ka shumë nevojë për këtë mesazh. Edhe tha Zoti bëft që në vendet skandinave fjala e kalifit të përhapet sa më shumë. Pastaj në një qytet tjetër që quhet Naksko, nga ai qytet kemi pasur mysafirë në një numër të madh. Ishin edhe politikan, ndërta edhe intelektual. Njëri prej tyre tha ishte deputet ai tha që fjala e kalifit ishte shumë ndikuese. U gëzova shumë që miliona musliman pa pasur asnjë frikë po qëndrojnë pa lëkundur si një minare e ndritur
edhe ata janë të lidhur me Xhamatin Musliman Ahmedia. Një tjetër mysafir u shpreh: pas fjalimit të kalifit në tavolinën time gjithë njerëzit po bisedonin për të kuptuar më shumë rreth islamit të vërtet, edhe thoshte se është diçka shumë e mirë që Islami është paraqitur në këtë formë të bukur, sidomos para danezëve të cilët nuk e njohin Islamin. Ata nuk e dinë se Islami ka edhe xhamatet e tjera që janë shumë paqëdashse. Edhe ai tha që është e nevojshme që unë të them se gjithë mysafirët që do të kthehen me një vizion të ri sot rreth Islamit. Sidomos Hazuri thoshte sidomos në Danimark, sepse aty ishte hedhur themelet e urrëties duke publikuar karikaturat për të diskredituar imazhin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe edhe atëherë unë atë kështu kisha thënë që ky gest do të sjellë vetëm urrëtie, shkatrime, këtë gjë e pranuan. Dhe thanë se edhe pse kjo është një çështje shumë e ndjeshme për ne danezët, që të flasim rreth karikaturave, por në mënyra siç na keni shpjeguar na qetësoi edhe ne u bindëm. Një mysafir tjetër tha që pas fjalimit të sotëm njerëzit që dëgjuan këtë fjalim me siguri do ta kenë ndryshuar pikpamjen e tyre rreth Islamit. Një tjetër tha se un kam marrë një Kur'an edhe un sot e kuptova pa dienin time, dhe që kur të kthehem nga këtu do të lexoj Kur'anin me vëmendje. Siç u thash, nga qyteti Naksko kishin ardhur njerëz të ndryshëm pas fjalimit, kur ata po ktheheshin gjatë rrugës. Një mysafir na ka njoftuar këtë që gjatë rrugës ata gjatë gjithë rrugës diskutonin vetëm rreth Islamit, edhe thoshin se dita e sotme do të jetë si kujtim për gjithë jetën e tyre. Çdo kush prej tyre ishte i bindur se kanë kaluar një ditë të këndshme. Një tjetër gazetar u shpreh duke thënë se kam mësuar shumë gjëra sot dhe më bëri të mendohem fjalimi i kalifit, sidomos kjo që pasqyra e Islamit që jepet në media është krejtësisht ndryshe nga realiteti. Ai tha se nuk ka asnjë vend për të kritikuar për mua në këtë një fjalimin e kalifit. Gjithçka që ka thënë është e pranueshme edhe duhet pranuar si e tillë. Pastaj tha, pra i njëjti gazetar, kalifi në ka treguar shqetësimin e një lufte tjetër botërore. Unë jam i shqetësuar sepse këto zëra gjithnjë janë në rritje dhe po dëgjoj më shumë nga njerëz të urtë. Edhe unë tashmë po shqetësohem edhe duhet të mendoj rreth kësaj çështje. Kalifi ka paraqitur këtë temë në një mënyrë që ishte krejtësisht e bindshme. Një tjetër mysafir duke treguar ndjenjat e tij se fjalimi i kalifit na bën të mendojmë, por nga njëra anë ishte edhe shqetësues, sepse ai ka treguar një pamje reale të së ardhmes dhe na ka treguar edhe rreziqet e një lufte që mund të ndodhë në të ardhmen nëse nuk do të veprojmë që tani për paqen. Një tjetër zonjë daneze tha se unë dija vetëm gjërat negative rreth Islamit, por gjithçka që kam dëgjuar sot ishte krejt ndryshe. Kuptova që ISIS nuk është Islami, dhe mësimi i Islamit është madje të mbrohen të falltorët e të gjitha feve. Një tjetër mysafir danez tha
unë kam takuar një njeri i cili provoi bindshëm para meje që ajo që tregohet në media nuk është islam. Është zonjë kjo. Tha që u emocionova dhe unë takova një njeri i cili më tregoi realitetin, i cili na tregoi shkoqur se si mund të vendosim paqen dhe barazimin në botë, në mbar botën. Një tjetër mysafir danez tha që kalifi ka treguar referenca kuranike në fjalimin e tij, edhe kjo tregon që fjalimi i tij ka qenë i bazuar mbi të vërtetat. Ai tha që muslimanët nuk janë kundër integrimit dhe këtë gjë duhet të kuptojnë edhe perëndimorët. Ajo një zonjë tjetër tha, e vërteta është që danezët kanë shumë frikë nga islami, nga muslimanët e lindjes së mesme, por tani nga ky fjalim e kuptuam që gjithçka që po ndodh atje nuk është nuk buron nga islami apo nga profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, por është një deformim i këtyre burimeve. Një tjetër mysafir i cili ishte student i universitetit tha që këto mësimet islame që janë treguar ishin shumë të qarta dhe ishin të tilla që secili nga ne duhet t'i pranojë. Kalifi ka provuar për mua edhe për gjithë pranishmit këtu që islami është një fe e paqes. Edhe këto gjëra ai ka treguar duke u referuar ajeteve të Kuranit dhe shembujve të profetit Muhammed dhe kalifëve të tij. Kjo gjë më ka ndikuar shumë. Ai ka treguar qartë edhe synimin e xhamatit musliman Ahmedia. Një tjetër mysafir duke treguar për shtypjet e tij tha se mënyra siç na ka treguar realitetin e jetës sonë dhe rreziqet që mund të dalin brezave të ardhshëm, unë nuk i kisha marrë parasysh. Deri më përpara unë nuk e dija se Kurani flet kaq hapur, kaq fort për drejtësinë. Duke dëgjuar fjalimin, pasi të kam dëgjuar fjalimin, e kam ndryshuar krejtësisht pikpamjen rreth islamit. Tha, unë e dija vetëm atë që tregonte media rreth islamit. Kalifi ka treguar një referencë nga Kurani e cila thoshte se duhet të bësh drejtësi edhe ndaj atyre njerëzve të cilët nuk i pëlqen. Edhe gjithashtu që muslimanët e hershëm i donin kaq shumë hebrejt dhe të krishterët saqë ata kishin dashuri ndaj njëri tjetrit. Përfaqësuese e shoqatës humaniste thot se njerëzit shumë pak dinë rreth mesazhit të paqes. Media gjithmonë paraqet vetëm gjërat negative dhe nuk i vën në dukje ato pozitive. Këtu duhet të ishte e gjithë media e Danimarkës. Jam e dëshpëruar nga sjellja e vendit tim, tha ajo. Një tjetër zonjë daneze tha, nuk e dija shumë rreth islamit, por sot kam mësuar shumë rreth islamit dhe jam e gëzuar që në këtë mënyrë kalifi juaj është bërë mësuesi imi. Unë e kuptoj që islami është fe e paqes. Ajo gjithashtu tha se dëshira ime është që njerëzit të kuptojnë mesazhin e tij, njerëzit të gjejnë edhe fjalët e fjalimit që ai ka mbajtur. Edhe unë duhet ta kem atë fjalim në mënyrë që t'u tregoj të tjerëve. Ajo gjithashtu tha se fjalimi i kalifit duhet përhapet në të gjithë Danimarkën. Ne
kemi nevojë ta pranojmë mesazhin e tij edhe duhet të mësojmë nga ai. Unë e dija që gjithë muslimanët janë ekstremistë, por tani më vjen turp që të them fjalët e tilla ose të mendoj gjëra të tilla. Në fakt media ka mbushur mendjet tona në këtë mënyrë. Ajo gjithashtu tha se bashorti nuk e lejonte të vinte, pra thot që nuk më lejonte bashorti që të vija këtu, sepse më tha se atje do të ndodh në një shpërthim ose në një gjë e papritur. Mirë po, unë e insistova, dhe sepse isha shumë kurioztare, jam e gëzuar që edhe ai është i pranishëm këtu, edhe pikrisht ai u emocionua më shumë se sa unë në këtë pritje. Ma gjithashtu tha se kushdo që ka marrë ftesën e kësaj pritje dhe nuk ka ardhur, për mendimin tim, tha ajo, është shumë naive. Është shumë naiv. Një tjetër danez, Kim Loffenholm, tha që është hera e parë për mua që unë kam takuar një kalif të Islamit. Është një përvojë krejtësisht ndryshe nga të gjitha takimet që kam bërë me muslimanët. Ai tha që imami juaj flet për Islamin në atë mënyrë që nuk flasin arabët e tjerë, të cilët kam takuar. Kalifi juaj e thekson që Islami u jep liri të gjitha feve. Muslimanët kanë nevojë ta dëgjojnë fjalën e kalifit, jo vetëm muslimanët, por e gjithë bota. Mesazhi i tij është shumë i madh. Ai gjithashtu tha se ceremonia ka qenë shumë informuese. Tha që kam dëgjuar shumë, kam mësuar shumë rreth jetës së Muhamedit, rreth Kuranit, dhe gjithashtu rreth faktit që profeti Muhammed kishte lejuar të krishterët të bënin faljen e tyre në xhamin e profetit. Dhe gjithashtu që Islami është kundër çdo lloji antisemitizmi. Përfaqësues i ambasadës amerikane që ishte i pranishëm aty tha se pas sulmeve në Bruksel dhe në Paris, njerëzit ishin të friksuar nga Islami dhe takimi i kalifit sigurisht ka sqaruar që Islami nuk ka lidhje me këto ngjarje. Mesazhi i tij ka qenë shumë urtiplot. Unë kur të kthehem do t'i tregoj ambasadorit, tha që për çfarë ka folur kalifi, edhe sidomos për çështjet e ndjeshme siç është liria e shprehjes dhe përgjegjësitë tona për të vendosur paqen. Një tjetër mysafir danez, zonjë, tha, e cila është mësuese, tha që gjithçka që kam dëgjuar unë do ta tregoj nxënësve të mi, sepse kjo është paqe. Ajo tha që pasi takova kalifin e kuptova që ne nuk duhet kemi frikë nga Islami, por duhet kemi frikë nga terrorizmi dhe nga ekstremizmi, të cilat asgjë nuk kanë të bëjnë me Islamin. Unë kujtoja se e dija shumë rreth Islamit, mirë po tani e kuptoj se nuk e di asgjë. Dhe ngjarjet që ka treguar kalifi rreth jetës së Muhamedit dhe rreth kalifëve më kanë prekur shumë sepse ata ishin shumë dashamirës edhe ndaj të krishterëve dhe hebrejve. Fjalimi i tij tha ka qenë shumë i balancuar. Edhe unë nuk gjej asnjë fjalë për të kritikuar. Një tjetër mysafir thot që kam vënë re që kalifi ka dëgjuar edhe fjalimet e të tjerëve me vëmendje dhe gjithashtu rreziqet që ai ka treguar rreth luftës së ardhshme ishin shqetësuese, por ishin plotësisht reale. Në Malmo, gjatë përurimit të xhamis ishin pranishëm 140 njerëz, pra politikan, intelektual, deputet parlamentit, edhe vetë kryetari i bashkisë së qytetit, profesor të ndryshëm. Një hebre që ishte i pranishëm tha se
dita e sotme ka qenë shumë informuese për mua rreth Islamit. Banorët e këtij vendi kanë mendime negative rreth Islamit, edhe pikrisht kjo ceremoni, ky event do të jepte informacionin e duhur që të ndryshonin pikpamjen e tyre. Ai tha që kalifi më bëri të ndihem që edhe muslimanët janë vëllezërit tanë. Tashmë edhe unë kam dëmshuri ndaj palestinezëve. Sigurisht ata nuk e pranojnë fajin e tyre, mirë po të paktën shqyr se e gjetën dëmshurinë në zemrën e vet për palestinezët. Një zonjë e krishter që është edhe prift, por edhe punon në një spital, tha që është plotësisht e vërtetë që muslimanët, danezët janë të friksuar nga Islami. Kalifi ka treguar mësime të rëndësishme të Islamit, të cilat do të ndryshojnë mendimin e danezëve, gjithë ata që do të dëgjojnë. Ai më ka bindur mua që qëllimi i ndërtimit të kësaj xhamie është vetëm vendosja e paqes. Kalifi tha se nuk duhet të kemi frikë nga njëri tjetri, por duhet të kuptojmë njëri tjetrin. Dhe kjo është plotësisht e vërtetë. Në fakt, fjalimi i kalifit më ka shkundur. Sot kam parë nga një musliman që fliste vetëm për paqen, edhe i cili thoshte se Islami është fe e humanizmit. Për mua, gjëja më e mirë në fjalimin e tij ka qenë që ai tha se njerëzit kanë nevojë ta njohin krijuesin e tyre. Kështu mendoj edhe unë. Kryetari i bashkisë së qytetit Malmo tha që xhamia që është ndërtuar këtu është me synimin që të vendoset paqja dhe integrimi në këtë qytet. Një gazetar tha se jam i befasuar që të gjitha shpenzimet e kësaj xhamie janë bërë nga antarët e xhamatit, sepse nuk ishte një shumë e vogël, por 30 milion kroner. Ai gjithashtu tha se për ju është një sukses i madh sepse gjithë këtë punë e keni bërë vetë. Kur shoh ngjarjet e ekstremizmit edhe të mizorisë, brutaliteteve të ndryshme në botë, edhe kur ju shoh, ju jeni krejtësisht ndryshe. Ai tha që tregoi një ngjarje të vet, tha që para pak kohësh njëherë kam qenë në një supermarket edhe aty më takoi një njeri dhe më tha që a je musliman? Unë thash jo, unë jam i krishter. Edhe më tha nëse je i krishter shkofsh në xhehenem. Edhe ky është mendimi i atij muslimani, por ju jeni krejtësisht ndryshe. Një mysafir i cili është profesor në Universitetin Malmo tha se fjalimi i kalifit ishte shumë ndikues, ishte një mesazh i qartë botëror për paqen dhe për vëllazërinë. Po ashtu nga Universiteti Lund nga Malmo, profesori i shkencave islame ishte i pranishëm edhe pranoi që fjalimi i kalifit ka qenë mjaft ndikues, edhe tha se pasi mbaroi fjalimi kam vënë re që çdo kush fliste rreth fjalimit edhe ishte i kënaqur. Shumë njerëz kanë kërkuar edhe
fjalimin e plot. Kam vënë re që gjithë ata që ishin të pranishëm, ndërta ishte edhe ai i cili vuri gurthemelin e xhamisë së parë të sunive, ishin edhe hebrejnë, ishin të krishterë, ishin nga sekte të ndryshme të krishterëve. Më pëlqeu një gjë nga në fjalimin e kalifit ku ai tha që për një gjë të madhe ne duhet të sakrifikojmë një gjë të vogël. Një tjetër mysafir, Michael, që është prindrit ka polak, ai tha se fjalimi ka qenë i plot nga çdo pikpamje, ishte mbushur me mesazhin e paqes. Dhe gjithashtu i bëri përshtypje shërbimet e xhamatit në Afrikë. Ai tha se unë besoj në Zot, por shumica e njerëzve këtu nuk besojnë. Prandaj unë ndihem shumë krenar që sot takova një njeri i cili jo vetëm që beson në Zot, por punon në këtë drejtim. Pasi dëgjova fjalimin, tha, nuk kam frikë më për Islamin, sepse mua më është bërë e qartë që ekstremizmi dhe terrorizmi nuk kanë asnjë lidhje me Islamin. Këto janë gjëra të ndara. Një tjetër mysafir që ishte edhe musliman, Hussein Abdullah nga Jugoslavia, tha se fjalët e kalifit janë prekur nga fjalët e kalifit dhe pajtohem me çdo gjë që tha ai. Ai ka mbrojtur Islamin në një mënyrë që muslimanët të tjerë nuk e bëjnë dot. Ai ka treguar rreth barazisë, rreth lirisë së fesë, edhe gjithashtu që Islami përkrah të gjitha fetë. Ai tha që unë tani krenohem edhe për xhamatin musliman Ahmedia. Njerëzit kanë shumë mendime të gabuara rreth Islamit dhe nuk është diçka e lehtë që ti ja largosh këto mendime. Kalifi këtë punë ka bërë më së miri. Një mysafir suedez tha që kjo pritje më ka ndikuar shumë, edhe kuptova se cili është Islami. Në pak fjalë, kalifi ka prekur shumë çështje dhe ka mbrojtur Islamin në atë mënyrë që nuk e kisha njohur më parë. Kalifi e pranoi që disa musliman nuk janë në rrugën e drejtë, mirë po duke dhënë ajetet e Kuranit, ai ka thënë që njerëzit e tillë nuk janë duke i ndjekur mësimet e Kuranit. Një shkencëtar tha që ishte i pranishëm që në fjalimin e kalifit, kalifi tha se duhet të ndiheni në paqe nga një musliman i vërtet, dhe kur unë po dëgjoja këtë fjalim, unë me të vërtet e ndjeja veten në paqe. Një i krishter tha pajtohem me çdo fjalë që ka thënë kalifi në fjalimin e tij. Më pëlqeu sidomos fjala e tij që ne duhet ta kujtojmë Zotin ton, sepse kjo është baza e feve. Mua ky fjalim ka qenë më ka bërë shumë përshtypje dhe më ka tronditur në kuptimin pozitiv, edhe më bëri të ndihesha sikur sot isha në një botë tjetër. Tema kryesore ka qenë që ne duhet të respektojmë njëri tjetrin, sidomos atë që është i dobët. Kalifi me anë të Kuranit ka provuar që feja është një çështje e zemrës dhe shpresoj se edhe të tjerët që ishin të pranishëm këtu kanë përfituar siç kam përfituar unë. Një tjetër mysafir tha se fjalimi i sotëm ka prekur shumë çështje. Njerëzit thonë Islami është një fe ekstremiste, por fjalimi i kalifit e ka rrëzuar këtë mendim.
Një mik suedeze, një mik suedez tha që kam dëgjuar shumë gjëra rreth Islamit. Media shpesh na tregon rreth Islamit që Islami është një fe ekstremiste, terroriste, por kalifi na ka larguar këtë dyshim dhe ka provuar se i dërguari i Allahu sallallahu alaihi wasallam ishte një mesazher i paqes. Përpara se të vija këtu kam qenë e friksuar nga Islami, pra është zonjë, dhe mirë po atë që kam parë sot ishte krejtësisht ndryshe. Mesazhi i kalifit ka qenë i dëmshurisë dhe i paqes, dhe ai thotë që duhet të duam njëri tjetrin sepse kjo është baza e fesë. Kjo më ka ndikuar shumë që Islami gjithashtu mëson, jep mësim për përmbushjen e të drejtave të fqinjëve. Kështu ka plot përshtypje nga mysafirët të ndryshëm, të cilët janë të krishterë, hebrej, budist, edhe të gjithë njerëzori kanë pranuar që mësimi i Islamit dhe modeli i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam padyshim janë kundër ekstremizmit dhe terrorizmit. Një deputet i parlamentit tha që kalifi duhet përfaqësojë në çdo platformë Islamin dhe njerëzit duhet të dëgjojnë fjalën e tij. Nëse njerëzit kanë pasur sadopak frikë rreth Islamit, ata që ishin të pranishëm, sot me siguri kjo frikë u është larguar. Ai gjithashtu tha se një tjetër mysafir tha që ky fjalim duhet t'u jepet njerëzve të Austrisë, pra austriakëve, sepse ata janë bërë gati në marrëzi për ta urryer Islamin. Kalifi ka treguar shumë bukur qëllimin e ndërtimit të xhamisë, që qëllimi është vetëm paqja, ndërtim. Më pëlqeu gjithashtu që Xhamati Musliman Ahmadiyya nuk ka asnjë lidhje me politikën, madje është i angazhuar tërësisht vetëm për të vendosur paqen. Më bëri përshtypje që Ahmadianët përpiqen të largojnë shqetësimet njerëzve dhe gjithashtu më pëlqeu që në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka qenë një xhami e cila quhet Xhamia Zirar, pra e dëmshme, dhe që urrëzua, dhe kjo tregon që xhamit janë vetëm për paqen. Në kryeqytetin suedez, pra në Stockholm, ishte organizuar një pritje, edhe atje 6 deputet parlamentit ishin të pranishëm, ishin edhe politikanë të tjerë, njerëz të ndryshëm nga fusha të ndryshme, intelektual, dhe edhe ata kanë treguar përshtypjet e tyre. Një mysafir thot që sot kam mësuar shumë gjëra dhe gjithçka ishte shumë ndikuese tek unë. Unë jam shumë i njohës që kalifi erdhi këtu edhe në dha një mesazh të fortë, edhe na tha që nuk duhet të mbyllim sy kur shohim në një konflikt duke menduar se kjo do të kalojë. Kjo ishte një mesazh i fortë, pra që ne duhet jemi vigjilent. Një tjetër mysafir tha se këto ditë në botë po punojnë forca të tilla në botë që përpiqen të largojnë njeriu nga njeriu. Mirë po kalifi ka dalë i suksesshëm për t'i bashkuar njerëzit. Ne kemi mësuar shumë gjëra nga fjalimi i tij. Një tjetër mysafir është emigrant nga Iraku, tha, por është i krishter, ai tha që unë asnjëherë nuk kam dëgjuar gjëra të tilla rreth Islamit në Irak. Atje njerëzit flasin krejtësisht ndryshe rreth Islamit, as sikur muslimanët e Irakut të kuptonin kalifin, fjalën e kalifit. Edhe ne nuk duhet të vinim këtu. Ne kur erdhëm këtu, mua më vjen turp sepse suedezët mendojnë sikur ne kemi ardhur për të marrë të drejtën tonë.
Xhamati juaj është krejtësisht ndryshe nga të gjitha sektet e muslimanëve, tha. Një tjetër mysafire, pra një zonjë, tha: mesazhi që dha kalifi, ky është mesazhi i vërtet. Edhe këtë mesazh kanë dhënë të gjitha fetë në fillimet e tyre. Kalifi po i sjell njerëzit drejt bashkimit. Edhe unë kam kuptuar nga fjalimi i tij që konfliktet nuk janë për shkak të fesë, por dhe feja nuk është shkaku i konflikteve, dhe përplasja jonë me muslimanët nuk është për shkak të fesë, por është për shkak të kulturës. Në Danimark, media edhe elektronike edhe print, pra shtypi, kanë dhënë mjaft mbulim lajmet e xhamatit. Gazeta kombëtare Christian Beladet, ajo mbuloi lajmin e ceremonisë që u zhvillua në hotel, edhe pse lexuesit janë shumë pak, vetëm 50.000, po ashtu edhe një radio tjetër 24, Radio 24, më mori intervistën rreth 45 minuta, dhe gjithë intervistën e kanë publikuar me përkthimin në gjuhën daneze. Dëgjuesit e kësaj radioje janë rreth 40.000. Televizionet të ndryshme kanë dhënë lajmin e eventeve tona, dhe gjithë ky shkon rreth, pra mbulimi nga media, rreth 3 milion njerëz kanë dëgjuar për Islam Ahmediatin në Danimark. Po ashtu edhe në Suedi, gazeta të ndryshme, radio të ndryshme kanë intervistuar, gjithse 6 intervista janë realizuar atje, dhe po ashtu televizioni kombëtar dha lajmin e xhamatit, kështu që në Suedi rreth 8 milion njerëz kanë dëgjuar rreth Islam Ahmediatin përmes medias. Kështu që këto fjalë se si po përhapet mesazhi i xhamatit dhe cilat janë përshtypjet e njerëzve që ju kam treguar disa shembuj. Në përgjithësi, njerëzit kur dëgjojnë e kuptojnë, për herë të parë shumë prej tyre kanë kuptuar se cili është mesazhi i Islamit, cilët janë mësimet e vërteta të Islamit. Dhe ato janë në përmbushja e detyrimeve që robi ka ndaj krijuesit dhe ndaj krijesave. Dhe po ashtu, këta njerëz kanë kuptuar që Xhamati Musliman Ahmedia, nga që është i lidhur me kalifatin, për këtë arsye po i përmbush këto detyra. Pra, kjo është diçka thelbësore, që çdo Ahmedian duhet ta kuptojë që lidhja e tij me kalifatin do ta mundsojë përmbushjen e këtyre detyrimeve. Kalifati i vërtet jo vetëm që njerëzve të vet u alargon frikën edhe u jep siguri, por edhe të tjerëve u alargon frikën dhe u jep siguri. E këtë gjë ju keni dëgjuar në ato pak përshtypje që ju kam sjell në fjalimin e sotëm, se si gjendja e tyre e frikës po kthehet në siguri. Kjo ndodh sepse është premtimi i Zotit, dhe për këtë arsye ne kemi bashkë gjithmonë ndihmën e Zotit të Madhërisëm.
Edhe pikrisht kjo bën që mësimet e Islamit po ndikohen në zemrat e njerëzve. Hazret Mesihu premtuar alayhis salam, nëse dikush dëshiron të vendos kalifatin duke u shkëputur nga Hazret Mesihu premtuar alayhis salam, ai do të dështojë. Ai nuk mund të vendos paqe. Kështu që ne shohim se kur ka qenë kalifati i vërtet, pra kalifati i parë, kalifati i drejt, që kalifati Rashidin që quhet, pas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, Hazrat gjatë kohës Hazrat Ebu Bekrit, gjatë kohës Hazrat Omerit radhiyallahu anhu, çfarë ndodhi? Në Siri dhe në Irak u vendos paqja në atë mënyrë saqë edhe të krishterët e atyre vendeve donin që Islami të muslimanët të sundonin vendet e tyre. Kur muslimanët u larguan nga vendet e tyre, ata filluan të qanin, edhe kur ata u kthyen, ata festuan gëzime. Ndërsa kalifati që u zhvillua vitet e fundit pikrisht në ato vende, ne shohim se fillimisht kishte bërë një buj, edhe për 3-4 vjet ai u zbe. Dhe tashmë ka mbetur thjesht si një organizat. Edhe ajo organizat nuk i ka dhënë paqe as njerëzve të vet dhe as të tjerëve. Edhe ata që kanë shkuar për t'i dhënë dorë atij kalifati në emër të Islamit, në emër të kalifatit, me atë sinqeritetin e tyre, por u dëshpëruan kur pan veprime jo islame. Shumica prej tyre që sot dëshirojnë të kthehen, nuk kthehen dot. Po jetojnë në frikë. Të gjitha rrugët u janë të mbyllura. Ekstremizmi ka kaluar deri në atë mas. Ditët e fundit kishte një lajm që një grua kishte një fëmijë qumshtor dhe i kishte larg shtëpinë dhe fëmia përpëlite nga uria. Ajo grua u veçua, shkoi nën hijen e një peme dhe e mbuloi veten në rast parë, edhe i dha qumësht për të pirë, i dha gji. Por e kishte mbuluar mjaft mirë veten. Ndërkohë erdhi një i ashtu quajtur mbrojtës i Islamit, pra ushtar i ashtu quajtur kalifatit, edhe ja mori fëmijën, duke thënë, dhe ja mori fëmijën edhe i tha që ajo po bënte një veprim krejtësisht jo islamik dhe e vrau. E qelloi me armë dhe e vrau. Pra, këta janë njerëzit që nuk i japin paqe as njerëzve të vet, e si do të japin paqe të tjerëve. Siç u thash, në kohën e Hazrat Omerit radhiyallahu anhu, të krishterët ishin të kënaqur nga muslimanët, sepse muslimanët u jepnin paqe dhe njerëzit e vet nuk u jepnin një gjë të tillë. Sot është vetëm kalifati Ahmedia i cili u kthen frikën edhe të njerëzve të vet, edhe të tjerëve në siguri. Këtë gjë ju po e shikoni vet. Edhe kjo tregon që premtimet e Zotit të Madhërisëm janë me kalifatin Ahmedia dhe ato do të përmbushen patjetër. Edhe siç u thash, historia 108 vjeçare e xhamatit është dëshmitare e kësaj gjëje. Mesihu premtuar Islam ka thënë se nëse kjo do të ishte një punë e një njeriu, do të merrte fund çekur. Pra, themelimi i xhamatit nga Mesihu premtuar dhe premtimet e Zotit janë mbështetës të këtij kalifati. Askush nuk mund të ndalojë këtë përparim. Ky kalifat, ky sistem me bekimin e Zotit është për të vazhduar përgjithmonë. Nëse ne do të shikojmë mjetet tona, as nuk mund të imagjinojmë dot se deri në këtë mas ne mund të përhapim mesazhin e Islamit. Por kur
vullneti i Zotit ka shprehur që ai do ta përhap këtë mesazh deri në skajet e botës, atëherë kush është që mund t'i ndalojë këtë përparime? Asnjë forcë në botë nuk mund t'i ndalojë. Kështu që ne duhet të lutemi që Allahu bëft çdo ahmedian të jetë i lidhur besnikërisht me kalifatin Ahmedia dhe ne të shohim me madhështi akoma më të madhe përmbushjen e premtimeve të Zotit sa më shpejt. Pas namazit të xumaz do të udhëheq 3 xhenaze. Njëra prej tyre është e pranishme dhe të tjera janë gaib. Gjenazja e pranishme është e Chaudhry Fazl Ahmadi sahibit, i cili ishte i biri i Master Ghulam Muhammad sahibit dhe që ka ndruar jetë më 23 maj 2016 në moshën 80 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ishte nipi i sahabit të Mesihut Premtuar Islam Umar Dini, edhe ishte nipi i Karam Ilahi Zafar sahibit. Për një kohë të gjatë jetoi në Mandi Bahauddin dhe pastaj erdhi në Gjermani edhe në vitet e fundit jetonte këtu në Londër në lagjen afër xhamis Fazl. Kudo që ka jetuar ka dhënë mësimin e Kuranit qindra fëmijëve. Në 87-ën pati mundësi në muajin e Ramazanit pati mundësi të burgose në rrugën e Zotit për shkak të shahadetit. Zoti ia ngrit nivelet në xhenet. Ai ishte edhe kishte bërë edhe vasiat, ka lënë pas 5 fëmijë, pra 5 vajza dhe 2 djem. Gjenazja e dytë është e një dëshmori, pra e Daud Ahmed sahibit, i cili ra dëshmor më 24 maj 2016 në moshën 60 vjeçare. Kundërshtarët e xhamatit gjatë natës, në orën 9 të natës, e qelluan kur ai qëndronte jashtë shtëpisë së tij duke pritur një shok të tij jo ahmedian. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Erdhën dy njerëz në një motor, do njerëz të panjohur, edhe e qelluan me armë zjarri. Shoku i tij jo ahmedian, i cili ishte afruar, erdhi për ta ndihmuar, për ta mbrojtur. Ata autorët e qelluan edhe atë në këmbë. Pasi dëgjuan zhurmën, njerëz të tjerë erdhen më një herë për në ndihmë, e quhen në spital, pasi dhanë ndihmën e shpejt, u transferuan në spitalin Liakët, ku mjekët më një herë e futën në sallën e operacionit, mirë po për shkak të plumbave të marra në bark dhe në gjoks, që shkaktuan shumë hemorragji, ai nuk u mbijetoi dot dhe ra dëshmor gjatë operacionit. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndërsa shoku i tij jo ahmedian është në gjendje të mirë, alhamdulillah. Dëshmori, në fisin e dëshmorit, Ahmediati ka ardhur përmes gjyshit të tij, Molvi Alefdin sahibi, i cili ishte sahabi i Mesihut Premtuar Selam, që bëri bet në dorën e Mesihut Premtuar Selam. Ky fis u transferua në Rabva dhe dëshmori në 56-ën kishte lindur në Rabva. Babai i tij ishte ushtar ata u transferuan në Karachi. Atje dëshmori mori mësimin, pra mbaroi shkollën. Në një aksidenti ishte sakatuar dora, mirë po asnjëherë ai nuk tregoi që kjo gjë po i pengonte në punët e tij të përditshme. Ishte një njerëz shumë i sinqert. Pas ngjarjes, pas vrasjes së tij,
policët kur bonin merrin në pyetje njerëz të ndryshëm, të gjithë thanë një zëri se ky njeri nuk kishte mundësi ti dëmtonte askënd, nuk mund të kishte armik askënd. Madje ndihmonte çdo kënd. Shtëpia e tij për 18 vjet me radhë ka qenë qendër e namazit për xhamatin. Ai ka shërbyer në poste të ndryshme në xhamat. Një djalë i tij studion në Xhamia Ahmedia, pra në fakultetin e xhamatit. 2 të tjerë punojnë jashtë. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet dhe u dhën sabër familjarëve, fëmijëve të tij, edhe i mundsoft të ndjekin rrugën e babait. Gjenazja e tretë është e Muhammad Azam Aksir Sahibit, i cili ndroi jetë më 25 maj 2016 në mëngjes në Rabwa në moshën 74 vjeçare. Ai ishte i biri i Molvi Muhammad Ashraf Sahibit, i cili ka qenë amiri i xhamatit Bhera, edhe kishte lindur në tetor të 42-shit në Kadian. Në fisin e tij Ahmediati erdhi përmes gjyshit të tij Mukarram Munshi Ramadan Sahibit, i cili e bori bejtin në vitin 1909. Ai ishte nipi i Muhammad Ismail Sahibit edhe i Molvi Muhammad Hussein Sahib Jalilit. Babai i tij ishte muallim i Waqf Jadidit në xhamat. Pasi mbaroi shkollën e mesme, u regjistrua në fakultetin e xhamatit në 61 dhe në 69-ën e dedikoi në 69-ën e kreu pra fakultetin e xhamatit. Po ashtu ai mbaroi edhe FE edhe Molvi Fazilin. Ai ka shërbyer në Nazarat Islahu Irshad, në poste të ndryshme, në Idaratul Musannifin, në Wakalat Tabshir, në Nazarat Talimul Quran, pra në zyrat të ndryshme të xhamatit, dhe ka shërbyer si misionar në vende të ndryshme në Pakistan nga 90 deri në 98. Ka shërbyer edhe në Ishat o Tasnif, pra në Nazarat Ishat o Tasnif. Pastaj ka shërbyer në Wakalat Diwan deri më 2006. Nga 2006 deri 2008 ka shërbyer në Wakalat Ishat, edhe nga ajo kohë deri në vdekje ka qenë kryeredaktor i revistës Tehrik e Jadid të xhamatit. Ka qenë edhe përgjegjës i misionarëve që specializoheshin nga fakulteti i xhamatit. Me bekimin e Zotit ka qenë dietar i fortë, ishte misionar thirrës në rrugën e Allahut, ka shkruar edhe disa libra. Edhe në Ansarullah ka punuar, bënte shumë lutje. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet dhe u mundsoft sabër familjarëve të tij. Ka lënë pas 3 vajza dhe një djalë. Allahu edhe ata i mundsoft të ndjekin rrugën e të atit, i dhënë sabër edhe bashkëshortes. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر